tham që një grua e suksesshme duhet ketë gjithmonë një burr të suksesshëm në krah. E tha Fatmira që parë që un u martova me një njeri që e desha dhe ai e ka kuptuar më së miri se kush ka qen, e ka njohur, e ka dashur për atë që është dhe prandaj ne përfituam si kom një artiste si Fatmira, se ndryshe po të kishte qenë një burr tjetër. Absolutisht. Edhe nuk do ta kishte lejuar që të dilte një sukses. Kisha harruar. Prandaj po them, kështu që edhe një Eduard Orkiti e burrave të suksesshëm.